Kryetari i Partisë Republikane një ditë më parë për Euronews ka thënë që nuk do të jetë i pranishëm në këtë protestë, Partia Demokratike duhet të konsultohet më parë. Unë e kam ndjekur zoti Mediu nuk tha se nuk do të jetë, tha që kishte një farë rezerve për organizimin e protestës në këtë ditë, por unë mendoj se deri në datën 6 dhjetor edhe zoti Mediu do të jetë pjesë e protestës, për arsye se është një nga zërat opozitar më të fuqishëm dhe kam plot besim që do të jetë aty, për arsye se mbështetësit e tij janë qytetarë të lirë dhe do të jenë pjesë e protestës. Është një protestë e qytetarëve me gjithmend.